Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm. Shko në tualet, grua si bëjnë atë që si apriste mendja në kafe në Tiranë. Pamjet që kanë ardhur ditën e sotme në redaksinë e Jetës së Shqef janë me të vërtetë të turpshme. Bëhet fjalë për një vjedhje banale dhe ordinere që ndodh në mes të kryeqytetit në një prej lokalet më të populluara. Personi që ka dërguar videon për medias është larguar për disa minuta nga tavolina e saj në një nga lokalet që ndodhen afërsisht të zonës së 21 dhjetorit në Tiranë për të shkuar në tualet. I ka lënë madje edhe kamarierit lekët e kafes mbi tavolinë dhe është kthyer sërish, por kur është bërë gati të ikte ka ndodhur diçka që nuk e priste. Zonja ka vënë re mungesën e palltos së saj, të cilën thotë e kishte lënë tek njëra prej karrikeve. E shqetësuar ajo ka kërkuar hapjen e kamerave të lokalit ku ka vënë re se një tjetër zonjë bjonde me kaçorrele kishte vjedhur tinzisht pallton. Ajo shkruan pranë Jetës së Shqef: "Është e turpshme si mund të bëjnë femra të tilla veprime. Do ishte më mirë të ma kishte kërkuar. Ndoshta do t'ja jepja. Unë shkoj shpesh në këtë kafe sepse kam punën aty afër dhe atë ditë u largova për pak minuta në tualet. Nuk e prisja këtë veprim. Vërtet e turpshme. Ndaj hapni sytë mirë e mbani mend ku i lini sendet tuaja." Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.